unë ty. Aha, aha, aha. E ta them unë sa herë ta dush ti emrin tat. O Xhemal Uka! Bjeri lekët e mia ti ikëm punë time, po deshe me marr pasaportën. Hec. Lekësh do ti më. Jep lekët ose po kokë familjes të pasaportën. Çfarë lekësh do? Do mi dhon lekët apo jo? Çfarë lekë? Lekët që ki pas aty, edhe lekët që kemi kalu ke karta çun, ajo, ke adresa çunit tat. Po kaloj tani. Okej, do të kalojnë ato. Bjer lekët i që kem llogari aty. Hajde, se s'rriu me 4 euro, se unë ta qi motrën. Hajde lali, se s'kam unë. Mos pa pyes. Po po më live do rri, qi rob në pjesë, e pasaportën. Për kokë familjes të duke për të ne. Akoma je live më. Po pse ti çeshë të boti? Po unë hoshet pas. Po ti çeshë të boti. Ke respekt për mu? Po. Ja ta mbyllun live-in. Na. Po të pëlqen! Na, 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 shu qijet qifra rob, shu qijet, shu qijet, ta tregoj unë si qijet. Se ku të ma qiti mu pivin, se mu në ngopme, ta mësoj unë si qijet pivi. Bythën tate, vup, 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 qështu edhe thotë që, edhe ngel kari me, edhe ritmoj një herën tjerë edhe fut pak, fort, koka karit në rëz fare, e ngul një herë fort, e ritmoj një herë, e gjerë dhe prap, shifsha kurvë, fort pa shifsha kurvën se ju a mësoj unë, ju qim bythun, rjes ju qim bythun, hajdeni, pura legena, doni edhe pi, ju vi edhe pivi, ju po edhe të prit, edhe pastaj tani një herë pa bukë, shife këte, shife këte, shife këte, shife këte, ajo, ato hunat kë, Qia robure se të më pa mu, ty rëkari, ty pidhe mirë, të pidhe mirë, të pidhe mirë, të pidhe mirë, dhe në të ngere më burë, qishta më byth, inshallah, o zot. Qishta mu më byth, more vesh, ta më byth, si të qishti ta mam pastaj. Oho, na e kështu pastaj. Ah, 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 mos ma futi gishtin byth, se kam frikë, se po e fute gishtin ti byth, mu do më kërkoj bytha veç kar. Ifsha kurvën, ifsha kurvën, hi, don't mind me, I'm only a comedian, joking. Edhe kështu të keqen di, mos ma jam bythqim, në shpirt vallaj, më ka shku minja për kar. Edhe prandaj mos ma fut më mirë gishtin byth, se ah, ah, ah. Ah, shoku, më shkoj 7K, 7K, qa doni tjetër? Qa doni më tjetër, ha, ju a them unë. Qia rob tjetër na këtë qakari, do edhe piv, vjesë të pri tjetra, mos me pak respekt me i dhënë o njëri. Shifta dashni se unë nuk besoj shifta rasën, se u habit fucking Barcelona të më dëgju mu. Oh, kë pidhari madh kë. Unë qi pidha me lek për dit. Unë kam lek nga TikToku. Edhe tani, oh, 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 qife karin tim. Oh, një ngref, një shkref, po qi pidha pa, me lek. Se pidha pa lek nuk hap dot. Po më vinë ndonjëherë kështu këto qilësirat e mutit, si ajo Maqedoncja. Ja qifsha racën! Maqedoncja që na erdhi në Belgjik me nonën e vet. Edhe i kishte qiky, robqimi. Edhe ajo ishte, ha? Ajo që ma keni thënë gjithë juve, që ishte ajo me kë tradhtoi ky robqimi. Se as nuk mruhet fare për tradhtinore. Unë thjesht, kur të vinë shtëpi, do me thënë një kafe me maqit, një fjalë të mirë aq, nuk dua si gjë. Okej, të vi për mirësi, du me të dhënë atë mirësinë time, aq, aq, aq sa mundem unë, me u shkëput unë nga jeta ime, me ardh, me shpenzu pak kohë të mirë, me humbat atë stresin edhe atë të vërtetën e jetës, qa është, me ardh me nda me ty, o robqim, o njeri që nuk e ke fare iden se qa është, do me thënë pak fare, dashni, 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 pa hile, pa gjo, thjesht vi, jo pse se solle, pse se solle bukën me vete, herën tjetër si do bukë me vete, o vlla. Kështu i bie qifsha racën, i bie me bo byrekun nga Anglia, me ardh me ty, edhe me bo piknik me ty, tu mes Barcelonës, edhe të ngopë suma ty, me byrek me vete nga Anglia, e si edhe sa leka bile, bythqimi mutit, a, qi edhe më byth fort, qi bythën tate fort njerë, a unë gope qifsha rob, a unë gope, ha? Ta si e kari me vete, shkoj në dyqan e blej, se ka lloj lloj karash sot. Plastika kështu janë ripa mo ja qifsha robt e vesh janë si brek kështu edhe janë karat kështu edhe i shi burat sot. Gratë sot shi burat. Oh, oh, oh. Kështu është të keqe. Ja, ja, kështu qijet të keqen, ta mësoj unë ty, ha? Ha një, është, është radha jote, më qiqi fort. Ha, më qiqi fort. Qifsha robt. Ty duhet të jesh i lumtur e re. U, pidhin ngusht, pidhin ngusht. Nuk ka ndjenjë për ty pidhin ngusht, o qifsha robt. Pa, qifsha robt unë ty! Pidhin ngusht, pidhin ngusht. Pyet një femër, çdo femër, ku ka.